Klodian Duro ka entuziazmuar vite të tëra tifozët e futbollit shqiptar me gola emocionues dhe paraqitje impresionuese me kombëtaren. Ndërsa pasi la karrierën, ishme sfushori u dedikua biznesit të mobilimit të zyrave dhe banesave luksoze. Por këtë javë në morin e emergjencës për koronavirusin, ai ka provuar hekurat e qelis. Klodian Duro u arrestua nga policia e Tiranës për shkelje të urdhrit të mbrojtjes dhe për kanosje. 42 vjeçari vuajti një kallëzim të ish gruas së tij që kërkoi ndihmën e bluve të kryeqytetit për respektimin e urdhrit dhe për kërcënimin. Sipas policisë, ish futbollisti shkoi përkundër kufizimeve në banesën e ish bashkëshortes dhe ajo pretendon që është kanosur. Çështja tani ka kaluar prokurorisë, e cila do të vendosë nëse mund të ketë baza për dërgimin në gjykat, apo siç ndodh shpeshherë me çiftet që kanë mosmarrveshje, mund të zgjidhet ende pa shkuar në gjyq.